Shtazania është bekim, por jo gjithmonë kemi përkrahjen e duhur për ta gëzuar këtë bekim. Nëse gjatë kësaj periudhe, nëna ballafaqohet me pasiguri për të ardhmen dhe nuk i ofrohet përkrahje e duhur që i nevojitet nga partneri, familja e shoqëria, atëherë sot fshatrat e fëmijëve në Kosovë kanë filluar me një shërbim të ri. Sot fshatrat e fëmijëve në Kosovë kanë filluar me një shërbim të ri social, shërbim ky i cili ndihmon në parandalimin e braktisjes së fëmijëve. Njësinë e kemi quajtur nëna dhe fëmiu, sepse pikrisht synon nënat e reja, të cilat ballafaqohen me sfida të ndryshme. Së pari nuk e kanë përkrahjen e rrethit, duke qenë se nuk kanë përkrahjen të partnerit, të familjes, të rrethit, thjesht vinë në një udhkryq ku shpeshherë detyrohen që të braktisin fëmijët e tyre. Pikrisht ky shërbim në sos fshatrat e fëmijëve parandalon këtë dukuri, duke i ndihmuar nënave që të ato të jenë të afta së pari, të kujdesen për vetveten, të kujdesen për fëmijët e tyre, të kenë një kujdes 24 orësh, do me thënë të kenë një shërbim 24 orësh në aspektin që të kenë një vend të sigurt, të ndjehen të sigurta, dhe sigurisht që të mund të kujdesen për fëmijët e tyre. Jo vetëm siguria, ato marrin edhe shërbimet të tjera, të cilat janë në të mirë të shëndetit të tyre dhe të fëmijës. Nënat të cilat vendosen te ne marrin përkrahje nga stafi multidisciplinar. Do me thënë, fillojmë prej, sigurisht që emocionalisht janë të paqëndrushme sepse kanë nevojë për përkrahje. Sigurisht që punojmë shumë në aspektin psikologjik, social, ndërsa sa i përket fëmijëve, punohet shumë në zhvillimin e tyre pozitiv. Do me thënë, ajo atashimi i nënës dhe fëmijës është shumë i rëndësishëm. Një tjetër lehtësi që atyre ju ofrohet është edhe mundësia e punësimit ose ndjekja e trajnimeve të ndryshme profesionale. E gjatë mungesës atyre për fëmijët, kujdeset stafi i sos fshatit. Momentalisht në shtëpin tonë ne kemi dy nëna me fëmijët e tyre. Të dyja janë të angazhuara edhe në trajnime të ndryshme, njëra veç i ka përfundu shumicën e trajnimeve profesionale, ndërsa tjetra është duke i vijuar kursin e rrobaqepsisë. Tretë ideja e këtij projekti, kësaj shtëpie, është që këto nëna të jenë të pambarura, të kujdesen për fëmijët e tyre dhe thjesht vazhdojnë jetën e tyre të lumtura në një familje të shëndoshë.